Reforma në drejtësi do të vijojë me gjithë përfshirje nga aktorët politik dhe ndërkombëtarët. Ka qenë ky apeli kryetarit të Kuvendit Ilir Meta, teksa e bëri thirrje opozitës si të marrë përgjegjësi që i takojnë. Kjo reformë ka filluar, puna ka filluar, ju jeni në dieni, jeni të informuar në mënyrë të vazhdueshme, ajo që pritet është një përfshirje e drejtë për drejtë dhe marrë përgjegjësi edhe nga ana e opozitës, që shpresojmë që të ndodhë shumë shpejt në mirëkuptim dhe në sens kompromisi dhe përgjegjësie të përbashkët, pasi e shohim të gjithë që kur drejtësia funksionon, të gjithë ndihen të lehtësuar, të gjithë ndihen të fituar dhe kjo nuk duhet ndodhi vetëm në sport, por kjo duhet të ndodhi në jetën e përditshme të shoqërisë sonë dhe qytetarëve tanë. Meta u shpreh gjithashtu se ndërkombëtarët do të jenë ata që do të vendosin vulën për paketën e reformës në drejtësi. Nuk duhet të ushqej paragjykime, qoftë edhe për paragjykimet e kolegëve tanë opozitarë. Një gjë duhet jetë qartë që reforma do të synoj realizimin e standardeve më të larta europiane në sistemin e drejtësisë dhe në radhë të parë do të certifikohet nga partnerët tanë ndërkombëtar. Kryeparlamentari u pyet edhe për pretendimet e Lëvizjes Socialiste për integrim, për shtimin e votuesve fiktiv në zgjedhjet vendore.